A jemi në këto çaste historike përballë krijimit të një superfuqie të re, të fuqishme, Shtetet e Bashkuara të Evropës? Shenjat janë se kjo krizë financiare e Bashkimit Evropian ka shumë mundësi që të sjellë në histori një bashkim shumë të fuqishëm shtetëror, Shtetet e Bashkuara të Evropës. Kjo sepse tani Shtetet e Bashkuara të Amerikës po largohen nga tregu evropian, kurse gjithmonë në historinë e perëndimit, krizat financiare kanë sjellë zhvillim në metodat e tregut të lirë. Po këtë lloj reforme financiare që po pritet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës a e kanë në favorin e tyre? Kjo nuk dihet ende, prandaj duhet analizuar se çfarë rrugë do të marrë ky konflikt i ri financiar perëndimor. Ka filluar një konflikt financiar midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Evropa po ndihet e goditur nga Shtetet e Bashkuara, por shenjat janë se kjo krizë e imponuar mund të krijojë një federatë të re të zhvilluar, e cila mund të drejtojë të gjithë tregun botror, dhe kjo federatë do të jetë Shtetet e Bashkuara të Evropës. Shenjat janë se si pasojë e kësaj krize, sot kanë rënë nivelet e bursave në perëndim, por kjo është në thelb një konkurrencë për cilësinë e mallrave. Dhe tani dihet se kjo është një luftë financiare që e ka filluar presidenti amerikan Donald Trump kundër Bashkimit Evropian. Por deri tani, Bashkimi Evropian nuk ka një skemë efikase të shpallur, por sigurisht që e ka të përpunuar një të tillë, dhe kjo nuk do diskutim. Por a është kjo në fakt një luftë tregtare e klasike? Po. Kjo konkurrencë nuk ka dalë nga rregullat historike të tregut të lirë të kapitaleve që kurse është krijuar ai, dhe si karakter, kjo tani më është e njohur shumë mirë në historinë moderne të tregut të lirë evropian. Por tani shenjat janë që Bashkimi Evropian është kapur në befasi, sepse deri tani Bashkimi Evropian nuk ka shpallur një skemë e cila po duket e vështirë, sepse po mendohet se nuk gjendet dot një mekanizëm që të vijojë sukses shumë më tej pas prishjes së praktikës së bashkëpunimit midis Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Fuqësia evropiane po na tregon se kjo skemë tani është kalkuluar. Prandaj na duhet të theksojmë se kjo krizë financiare evropiane, e cila ndërkaq po krijon vazhdimisht rënien e vlerës së euros në tregun financiar botror, nuk mund të shmanget pa një reformë financiare që duhet të dalë në bankat kryesore të Bashkimit Evropian. Atëherë, shenjat tregojnë se kjo krizë financiare që sot po duket se do të vijojë, ka tepër mundësi që të sjellë pikërisht atë reformë evropiane financiare dhe juridike të Bashkimit Evropian, e cila duhet ishte bërë me kohë, por kjo tani kuptohet se është mu në pragun e daljes së saj. Dhe skema e saj po duket se është vetëm një kalimi i Bashkimit Evropian në një shtet federal, dhe pikërisht kjo do të na sjellë në historinë e zhvillimit ekonomik botror Shtetet e Bashkuara të Evropës. Dhe kuptohet se kjo, nëse ndodh tani shpejt, sigurisht që do të sillte një lloj tjetër konkurrence në perëndim, por edhe një strukturë të re në tregun e lirë botror, sepse me këtë metodë të re financiare të një shteti të fuqishëm evropian, veç zhvillimi botror do të krijonte risinë e madhe të konceptit relativist në ekonominë e tregut. Prandaj pikërisht kjo reformë po pritet të dalë në Bashkimin Evropian me një zhvillim të madh të menjëhershëm edhe në nivele të reja të teknologjisë së prodhimit të mallrave, por edhe në modernizimin e mëtejshëm të tregut financiar të Shteteve të Bashkuara të Evropës, e cila do të ishte një risi historike për veç zhvillimin botror.